Presidenti të Serbisë Aleksandar Vučić i është përkeqësuar papritur gjendja shëndetësore gjatë qëndrimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për çka ka kërkuar ndihmë mjekësore. Sipas informacioneve jo zyrtare, pas kontrollit mjekësor, udhëheqësi serb ka marrë vendimin që të ndërpresë vizitën dhe të kthehet në Serbi. Ngjarja ka ndodhur në orët e hershme të pasdites. Nga kabineti i presidentit të Serbisë është bërë e ditur se opinioni do të informohet më në detaje në ditët në vijim. Në momentin kur i është përkeqësuar gjendja, Vučić ndodhi në shoqërinë e ministrit të financave, Siniša Mali, dhe këshilltares për media, Suzana Vasiljević. Të tre përgatishin për takimet e ardhshme pas një takimi me konsistenten Klaudia Teni, Rod Balević dhe sipërmarrës serb nga SBA-ja. Kujtojmë se Vučić kishte udhëtuar për në Amerikë më 30 prill dhe kishte planifikuar të takojë me zyrtar të lartë të Partisë Republikane, si dhe me presidentin amerikan Donald Trump. Në fillim të vizitës, ai ishte takuar edhe me ish-kryetarin e Bashkisë së New Yorkut dhe bashkëpunëtorin e ngushtë të Trumpit, Rudin Giuliani. I dërguari i posaçëm i presidentit amerikan për misione speciale, Richard Grenell, reagoi në rrjetin social X pas publikimit të lajmit se Vučić po ndërpriste vizitën për shkak të problemeve shëndetësore.